Qeveria e Kosovës ka vendosur që të ndajë nga 100 euro shtesë për muajin tetor për pensionistët, derisa po ashtu ka marrë vendim për ashpërsimin e dënimeve për veprat penale, dhunim, ngacmim seksual dhe dhunë familje. Në mbledhjen e mbajtur të mërkurën, zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi tha se për pensionistët do të ndahen mjete buxhetore në vlerë prej 28.208.000 €. Për pensionistët, kjo mbështetje ka marrë formën e një shumë të njëjshme prej 100 €, e cila do të transferohet në klaritë të tyre gjatë këtij muaji. Gjatë mbledhjes, si shumë i domosdoshëm, u vlerësua dhe plotësim ndryshimi i ligjit për kodin penal dhe atij për procedurën penale. Kryeministri Albin Kurti tha se kryerës të veprave penale të dhunimit nga ngacmimit seksual e dhunës në familje nuk duhet të mbeten të lirë gjatë procedurave penale. Përveç domosdoshmërisë për ashpërsim të sankcioneve penale për kryerës të veprave penale të dhunimit, dhunës seksuale si dhe dhunës në familje, është po ashtu nevojshme për dhe domosdoshme rishikimi i procedurës penale për këto vepra. Ndërkaq, ministra e drejtësisë Albulena Haxhiu tha se personat që kryen këto vepra penale nuk do të kenë të drejtë që të kandidojnë në pozita publike për 3 deri në 10 vjet. Ministria e drejtësisë në procedurë të përshpejtuar ka ndërmarrë hapat e nevojshëm për rishikimin e masave ndëshkuese për kryesit e veprave penale të cekura më lart, pasi që po konsiderohet se aq sa janë të ndëshkueshme me kodin aktual nuk janë të mjaftueshme. Në mbledhjen e së mërkurës u miratua edhe projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për trajtimin e ndërtimeve pa leje, ndërsa qeveria ndau 35.000 € për luginën e Preshevës.